Rreth 5 kilometra rrugë që lidh fshatrat Rragam dhe Sheldi në njësinë administrative Gurizi është amortizuar tërësisht duke vështirësuar kalimin. Gërryerja e përrenjve ka qenë e vazhdueshme, ndërsa 100 familje që jetojnë në këtë zonë e kanë të vështirë të lëvizin. Vetëm për votime, vinë kërkojnë ata vota, votojmë, marrin votat edhe zëmë digjë, unë sa dusha në këj. Jo dëmë tim, po në tanë aspektet, nuk është vetëm gohë mëse dhe si, po është amortizimi me tonë, me në tanë mënyrët, në tanë gjonët. Në vend se me vunë, qynga ose me i boj i fije me beton ose i tip zgarët, ka ardhe i ka dëmtu me fadroma të mu dhe ardhu i tësh, edhe ma të e për shkojnë makinet e neshin, në vend se me esë normal, sigur ka nesë, kanë fut kanalin midis për para, tash shkojnë e neshin makinet me esin në vend. Me makinat vogla s'muna me galuade, të rruga shumë e fështirë, me makinat vogla, kush ka, dikush nuk ka, se në betëm matora, me matora e cimë ma shumë, përshë s'ka në një mënyrë tjetër, a shumë e vend, si thëjmë, në vend i fështirë pakëra, pa. Jo shini vetë, si si ashtë. S'keni, s'ke s'ka nevoj për fjallë. Ujnë, jo shini vetë ujnë si kalojnë për mes rrugës. Kanalet s'ka, dite e akun, për kriminal vazhdueshme, kështu. Kështu vazhdojnë të nakja. Ndërhyrjet kanë qënë të pakta në këtë aks rrugor, dërsa kanalet kulluese të hapura së fundmi vetëm e kanë vështirësuar kalimin. Shira që bjen gjatë dimrit, rrezikojnë që ta bëjnë të pakalueshëm këtë aks rrugor.